Dëgjoj, mendoj që në këtë periudhë asgjë nuk duhet mirret shumë seriozisht siç ka deklaruar zoti Gurti. Zoti Gurti është në një fushatë zgjedhore, është në përfundim të mandatit të tij si kryeministër. Në 4 vite tash do të më pas parasysh edhe sikletën edhe presionin e tina që ka në këtë periudhë sepse s'po arrin me përfundu asë një projekt vetëm, po e le gjendjen më kësë se që ka qenë në të kaluarën, prandaj tash deklaratat e tina, agravimin e gjuhës tina, nuk duhet më marrë shumë seriozisht dhe nuk duhet më pas parasysh. Mendoj që si shoqëri dhe si klasë politike duhet më pa ka ardhmja. Dhe ardhmja është në një qeveri të re, e ardhmja është në një qeveri që e nxjerr Kosovën nga sanksionet, e ardhmja është me një qeveri e cila i sjell vendin zhvillim ekonomik dhe jo me një qeveri e cila i godet mediat, godet shoqërinë civile, godet gazetarët, godet opozitën. Prandaj deklarimet e lëvizjes vendendose dhe të kryeministit Kurti jo rrallëherë kanë shku deri aty saqë e kanë cenu, e kanë rreziku edhe jetën e gazetarëve. Prandaj tashmë zoti Kurti normalisht zyrat kritik mundohet me mbyt për një arsye vetëm sepse nuk i konvenon që diskutohet rreth punës tina. Ati ai nuk do me diskutu pra rreth qeverisjes e tij në 4 vitet e fundit, apo ata njerëz që e kritikojnë ose i bën me Serbinë, si njerëz që paguën mbi Serbinë ose për opozitën. Prandaj mendoj që ati nuk i konvenon me diskutu për qeverisjen e tina dhe kjo është arsyeja pse paraprakisht mundohet me dërgu një mesazh që këtyre këta që po ju flasin mos ju besoni sepse këta i paguën dikush tjetër ose Serbia ose opozita. Pra s'duhet më marr shumë seriozisht, mendoj që duhet më pa ka ardhmja, ajo është më e rëndësishme që ne si klasë politike, si shoqëri t'i japim vendit një qeveri të re për me nxjerr për kësaj situate ku na ka sjell ky katërvjeçari kësaj qeverisje.